që s'ka, ndonjë inaugurim nga qarku i Fierit, nëse kemi parë. Ua, patjetër më deli ishte. Ishte me atë kryetarin e bashkisë të Fierit. Kishin dalë edhe s'kishin lënë njerë pa takuar me kasapë, me berbere, marangoz, çaj dilte përpara më. Në fakt Taulan Balla me merak ka bashkinë e Lushnjës, se bashkinë e Divjakës ja ka zënë Erion Braçë. Na është bërë kjo Divjaka deli si fidanisht e humorit. Katër deputet me si se kanë zier që janë humorist të mëdhej, të shkrim gazit. Jo, unë u mahnita nga kryetari kooperativës së Divjakës. Besoj që do të thojë kryetari bashkisë. Tani një sekondë se duhet të ndalojmë pak te kryetari bashkisë. Kur themi kryetar bashkie, çfarë do të thotë? Kryetar bashkie është ai i cili merret me administrimin e jetës së banorëve që përfshin bashkia e tij, me administrimin e territorit e të tjerë e të tjerë. Ndërsa ky i Divjakës zemra ime, ky i Divjakës merret me hektar, me mbjellje patatesh, me mbjellje karrotash. Edhe të mos harrojmë dilje, në udhëheqjen e kreut të opozitës, zotit Erion Braçë.